për dëshminë e paraqitur dje nga Partia Demokratike. Dua t'ju them një gjë që këtu jemi në vendin e task force-s speciale, kurse atje jemi në vendin e sajesave digitale. Për tjerat, detyra ime është të punoj për prokurori speciale, për polici speciale. Detyra e tyre është punojmë për qytetarin digital të sajuar, kjo së çështja ime, çështja e tyre. Unë kam zgjedhur të rrugë, ata kanë zgjedhur atë rrugë. Për mua është shumë e rëndësishme të bëj detyrën. Faleminderit.